Hello, hello, friends. Welcome back and happy Wednesday. Today is June 18 and we started when Wizarding World Season 6. Kështu që pa humbur ku po fillojmë edhe këtë vit, unë e bashkëdurova kështu, por nuk mujta ma tepër. Te shohim edhe se qa kemi në këtë episodin e parë. Ja dhe mëngjesi im me dy tosta, të cilët fillova për t'i ngrënë. Shiko se sa të mira i kam bërë edhe me një gotë qumsht, kështu që po vazhdojmë edhe ditën sot. Ok, ja ku jemi këtu dhe ja ku jemi bërë gati, edhe unë e kam veshur sot për a new season, we started the Wizarding World Season 6. Edhe kom vesh të si orange, si të bëj kaft, e kom vendosën edhe këto, shiko kështu, me këtë pjesë këtu, edhe po dalim po shëtitim pasi hëngrëm tani mëngjes. Wow, tostat shumë të mira, edhe tani po dalim po ikim për shkak se today and it's little bit raining, edhe të shohim se si do t'ja bëjmë. Shiko se çfarë muri i gjallë. Wow. Shiko se sa interesant, më dua se ta fotografoj, se ta kem si labirinti. Shiko se sa interesant, së bashku edhe me këto dhe shiko se sa janë rritë. Wow. Shiko edhe këtë tjetri këtu. Wow. Fantastike, por kemi këtu edhe fleta të thara. Wow, shiko se cilat janë gjithandej. Mamma mia. Shiko se sa bukur. Yes, për Manolia. Dhe muri Manolias. Shiko, po hym tani në park. Sa e madhe. Shiko, ja ku janë. Dhe këtu ka marrë. Shiko janë. Mamma mia. Ka plot, shiko, edhe gjithe të thara, gjithandej. Shiko, ka filluar, dhe më thonë, ma, se sa e madhe. Shiko, shiko, është parku, edhe po këqyrim për dhe një që, këtu, se mos po e gjojmë diçka. Wej, shiko, se kjo drasa këtu, se sa interesant kësurave. Shiko një tjetër atje. Ah. Okay. Explorer në... Uii! Ja ku është? Yes! Ka filluar. Ja ku janë surat. Krak, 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 krak. Po ku gjithandej kështu. Wow. Duan të ma shohin kështu këto në dorë. Shiko që kjo? Lulja. Ah. Të shohim për ndonjë flet tjetër. Explore. Qyre? U ka ra që kështu. Ui, që sa e madhe. Oh. Po e lëshoj. A di çka, po e lëshoj dhe që të shiko. Shiko se çfarë druni. Wow. Është një pemë e vjetër. Mo, shiko. E vërteti. Mo, shiko, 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 shiko. Se sa e madhe. Mo. Dhe kështu që kemi filluar today. Edhe wow, sa e bukur. Hi. E, kjo këta pe marrë. Mo. Shiko se sa e mirë. Ma, që ku është edhe një gjithe? Ja ku është edhe një gjithe? Wow! Që ku kanë fillu, gjethet kanë fillu me ra. Ja ku e kemi edhe një gjithe tjetër këtu. Ma, yeah! Kështu që ku kemi gjitha aty, gjitha aty. Yes. Kjo është green, wow! Që kjo që aty? A ku gjoj me him brenda? Për me marrë, ma. Që, uuu, sa e madhe! Ma. Shko ke kemi një gjithë tjetër. Yes! Shiko ku është edhe një gjithë tjetër. Qyrja koloret. Fantastike. Ma, që ke qëto qka. E, kështu që, ja kemi të kjo pema tjetër këta. Shiko ku janë surat atje. Dhe po luajnë atje. Jemi në shtëpinë e tyre. Ja ku jam këtu së pari para se të shkoj në tjetrën park, kjo është parku më i madh, është kjo First Park këtu, edhe është më te vendi i sorave, te vendi i gjelbrimit këtë, shiko se sa bukur, yeah! Sa bukur, kështu është një bu një foto edhe të shohim. Si do ta bëjmë? Fantastike po duket. Krek, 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 krek. Meditim afër sorave. Ok, ja ku jemi tani jashtë këtu dhe ku jemi dalën, jemi ardhur te parku jonë preferuar, por nuk jemi te vendi jonë për shkak se është sot në zonë, shumë çudi, zakonisht nuk ka njerëz. Por dua të tregoj sot është edhe më vranët, si duket tomorrow is raining dhe s'po di. Qysh tek, por të shohim si do t'ja bëjmë. Do t'ju tregoj dhe kohën. Shiko se si është. Ma larg sot ka e gjitha ndi rrotull rrotull ka re, ose? Dhe si duke dal nga dal, dal nga dal sot do të vinë për me bu një atmosferë tjetër pak ma të ftoft me shi. Nuk po mund të besoj, jemi këtu në park edhe shiko se sa ka fleta shumë të cilët kanë ra dhe janë vyshk tani në gjumë. Shiko, ka edhe fleta tjera të cilët vetëm sa kanë fillu me ra dhe unë nuk po e besoj. Ka fleta që cilët janë edhe në pemë, shiko. Wow! Shiko, të vyshkura dhe këto bien. Ma, shiko, ka pemë që kanë filluar me u ma, shi. Shiko se sa e madhe ke këtu. Wow! Shiko gjithandej rreth pemës ka fleta të cilat ma kanë filluar, shiko dhe ajo atje e ka një këtu edhe një këtu, atje një ka të verdhë. Ma, pa, shiko, shiko. Ma, fletat kanë filluar shumë herët të vyshken, edhe të ndoshta edhe prej së nxehtit të madh. Shiko që këtu është e gjitha me wow! Një grup fletash. Mama mia. Shiko kemi edhe fleta të cilat do t'i marrim qështu të shiko. Ma! Interesante. Shumë shumë interesante. Shiko, edhe pse është, shiko ati si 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 tha. Interesant. Shiko se si fillon vyshkja e fletave, që kjo është e gjitha e gjelbërt green dhe sa e bukur, sa e mirë. Kjo ka fillu vetëm pak këtë një green masarit yellow. Shiko, këto vetëm janë bërë më yellow edhe kanë hup atë ngjyrën. Kjo mu është edhe më tepër shumë dhe pastaj fillon nga yellow. Fillojnë kështu, shiko, ma shumë interesant. Shiko, është yellow. Ma sa interesant që janë të gjitha. Po thuaj se të gjitha duhen. Shiko. Oh, shumë interesant. Jo, s'mu shumë të. Ja ku janë rreth të cilët kanë ardhur. Këto dal nga dal edhe today raining. Edhe shiko deri poshtë atje. Kanë ardhur edhe po vinë tash nga këtu kështu, edhe shiko ku është një pjesë tjetër të reve dhe të shohim se si, sa interesant. Edhe kështu, shiko, mo, raining, coming raining. Ja ku erdhëm në shtëpi, ishim në qytet, ishim në park, ishim në disa parqe dhe morëm disa gjëna, tani edhe do t'i edhe blem diçka, kështu që i gjujta kështu, do t'i tregoj tamam për wizarding. Ok, qëtu, që shumë kam prish. Shiko, edhe kjo. Kam edhe një. Tash do t'i tregoj diçka. Black Angel. Wow. Që tash do t'i tregoj. Shiko se çka mora. Mora këtu një angel, Black Angel, edhe shiko se sa është e bukur, sa është e mirë, fantastike, edhe ka qëto kështu për mu vjerën. Kështu që të shohim ku do ta vjerim diku në mur, unë e kisha pas qef. Shiko, që mo, fantastike. Yes. Ka edhe white, ka edhe si ngjyrë qumshti më të mbyllur edhe si të pembe, edhe të kështu që shiko se sa bukur. E gjujta edhe një qësine më në fund, A4, si qëto po nduket, po taman. Sa kjo edhe duhet të kësho ndoshta bëjnë edhe një tjetër. Po du me vendos që ato që atje, po du me vendos në qëto. Aty edhe me bo qëto një another altar, mi largu këto të gjitha, qëta, edhe këta me hyp nalt atje, ato me zhdryp poshtë, diçka kështu, edhe pastaj me bo një rregullacion, edhe qëtu diçka me bo, qëtu dy copa të altar, edhe që kjo me altar të tretën, mo, edhe me bo një rregullari taman altar për wizarding, kështu të mirë për me rregullu. Njëra nga këto ato të zezan atje, po mundohem mi vendosën qështu ndoshta qështu, e mi vendos një ren këtu, edhe një ren këtu, që si pendla, edhe mi vendosën, mi lon pendlat. Kështu që të bëj një DIA, edhe kjo, gjithashtu, por kjo është më e vogël. Shiko, kjo është pak më small se kjo. Shiko, nuk janë të barabarta, po thuaj se vetëm për paks. Dhe duhet të shikoj edhe një tjetër që shtë mos ka, për mi bo që të dyja e njëjtë. E shohim se si do t'ja bëjmë. Shiko, kemi filluar pregatitjen e këtyre gjërave, së pari po i prejmë këto për mi vendos, për shkak se po du me vendosën qëto në këtë tjetrën këtu e cila është me këto, me këtë ngjyrën këtu, kështu që po i prejmë e dy copa që shtu për mi vendos edhe këto një këtu e këtu, po du mi vendos këtu në të black, po du mi vendos me këtu të këtë këshyrim që po e po, dhe pastaj vazhdojmë dekorimin edhe të altarit, rregullimin. Kështu që po i prej një herë qështu qështu. Shiko se kjo përfundoi, të sa bukur po duken me këtë këtu dhe bukur ma po qelën kështu. Qështu, qështu, edhe ui, fantastike po duken. Wow. Shumë bukur, do na me ble edhe një që se ne për me ja largu këto si. Shiko si është dallimi mes kësaj edhe kësaj na. Më e rrafshët dhe më e bukur shumë. Edhe tani në këto mi vendosëm qështut, qështut pendlat, qështut. Me marrë qëto. Ah, nga qëto me largu. Qështu. Qështu. Edhe marrë qëto. Edhe me këqyr pendlet se cilat janë. Me kry edhe këto. Edhe me këqyr se si po japojmë. Shiko se si po du mi bo kështu edhe po du mi bo që po thuaj se të njëjta dhe pastaj këto më të vogla, më qështët ndoshta edhe po mi vendosëm ndoshta më këndej qështu edhe një qëto po thuaj se të ngjashme. Ose një ma të hollë, që ku e qujta? Si kjo me holla? Wow! Fantastike edhe qëtu qështët, ndoshta diçka ma të vogël. Yes. Shiko. A ka ndoshta edhe një ma të vogël diçka. Yes. Qështët. Qështët. Ui. Shiko se sa bukur. Dhe të shohim për mi vendos pastaj në qëto të zezën. Edhe mama mia sa bukur. Të shohim për mi rregullu. Wait, it's fantastic! Ja ku e bona edhe këto. Këto po du mi tregu ma bukur. Edhe një herë pju tregoj, shiko se sa bukur, sa fantastike kanë dalë këtu dhe shumë mirë po më pëlqen edhe u bo tashti një bukur kështu panoram dhe më ruhen këtu, i kam tamam për se vërteti, ja shiko se si ka dalë edhe kjo këtu fantastike, shumë bukur këtu me këto, edhe me këto këtu, shumë mirë dhe duhet mi vendosën dikun kështu edhe për mi lun. Duhet që atje, vetëm po du mi vendos ato si do tomorrow ndoshta shkoj i marr edhe për mi vendosën kështu. Për momentin ndoshta qëto po e vendosën qëto për moment edhe qëto kam vendosë e tomorrow bëjmë change këtë pjesën këtu, ndoshta edhe qëto diçka, edhe këtu diçka. Që të shohim se si do t'ja bëjmë. Edhe këto e vendosim këtu për moment, do më thënë e kemi këtu, e luajmë, qështu, të vendosim, qështu, edhe këto, I don't know, se sa bukur do t'ishte këto të të ri. Ma, shumë fantastike, shumë mirë, po rrinë, vendosëm qështu, ue, bukur mirë po rrinë. Okej, do ta vendosim një herë për një herë. Qëtu do ta luam. Ashtu, okej, edhe shohim pastaj ku e luam. Ja ku e kom extra one more që e morëm edhe e mora që të flet kështu të me bo ritualin e fletave tani me fillu. Shiko se sa e mirë, kjo leaf këtu edhe do ta luajmë nështë do ta largoj ose se do t'ja bëjmë kështu të me lënë që të leaf qëtu. Okej, shumë bukur mirë këtu. Edhe qëta vendosëm të të r të r të r të. Okej, pelu një herë qëtu e mas neshe. Qështu pelu qëtu. Ja ku jam këtu tani, po pushoj në dhomën time, pasi i kam kry të gjitha sot. Pastaj pjesa e dytë, part 2, vjen maybe tomorrow or next tomorrow me Wizarding World season 6 edhe kështu që të shohim se si do t'jetë. Edhe qa do të bëjmë? Do të marrim ndoshta edhe diçka për me rregullu dhomën akoma. Njerë për njerë po i lojmë qështu që që kemi edhe e kemi kry për sot. Qatje përsëri është vrantuar, është bërë ma, edhe qëtu është ka vjen një re, me di shiko që kjo re qëtu që po vjen, ha, shiko se sa bukur po duket, shiko se si po duket, është ka vjen, edhe të shohim se qa do të bën. Yeah, raining after 18 days. Oh. Shiko. Tani po vjen. Shiko. E ka, që po e ka bo këtë tash? Edhe ja ku po shkon. Edhe pak edhe shkon. Umbrella. Ja ku jam. Edhe ja ku po du me ra me flajtën, është vonë, po du me kry këtë video edhe kështu që jam po gati. Ko marrë qëtë ujë që shtu të madhe tani nga të vetit, edhe po du me përfundu videon. Kështu që vetëm edhe pakës, por unë pe përfundoj videon për sot. Është videoja e parë e Wizarding World Season 6. Edhe të shohim pastaj e kemi ta bëjmë edhe dekoracionin. Tomorrow të këqyrim qitë altar me rregullu dhe shiko që ky engjëlli këtë si po rrin. Mo, i bukur shumë, me marrë edhe një. Kështu që po e përfundojmë videon. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video të cilën kem përgatit për sot. Gjithë ju që pëlqeni videon mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.